DJ Gimbo ka dërguar një mesazh për Selinë Big Love, duke e gëzuar shumë banoren e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Big Brother VIP 5. Në mesazhin e tij ai shkruan që e do shumë dhe të mos mërzitet, por jo vetëm kaq, pasi i dërgon të fala si nga familja e saj, por edhe nga e gjithë familja e tij. Gjithashtu i thotë që të vazhdoj kështu, pasi jo vetëm loja e saj, por edhe zemra e saj po i fiton të gjithë çdo ditë. Çika jeme e vogël Pink, Selin the Queen, je tu i kall krejt, seriozisht po më le pa fjalë, po ta them drejt, malli për ty më ka marrë aq shumë, sa dhe kafja nuk po ma heq gjumin pa të parë në televizor. Ne këtu jashtë jemi mbështetësit e tu numër 1, duke bërë tifo sikur finalja e kupës. Të fala shumë nga babi Toni, Jasi, Ono dhe Agnesa dhe prej komplet familjes time. Krejt po krenohem për ty. Vazhdo kështu se je veç loja, por zemra jote po na fiton çdo ditë. Edhe mua pak më shumë, të dua shumë dhe mos u mërzit, DJ Gimbo, shkruan në mesazhin e tij ish banori në këtë edicion të 5 të reality show. Ndërkohë Selin ju përgjigj shkurt, edhe pse duket shumë e lumtur, pasi i nisën duke e komentuar Juela dhe Rogerti. DJ Gimbo, të dua shumë, Gimbo je zemra ime, shprehet Selin. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.